Tre të rinj mbetën të plagosur mbrëmjen e së dielës si pasojë një aksidenti në hyrje të Bilishtit. Mjeti me të cilin udhëtonin doli nga rruga dhe u përplas me një mur rrethues duke përfunduar i përmbysur në mes të rrugës. Drejtuesi i mjetit dhe dy pasagjerë që të tre 22 vjeçar nga fshati Cangonj mbetën të plagosur. Dy pasagjerët morën plagë më të rënda dhe u dërguan fillimisht në spitalin rajonal Emetej. Njëri që është në gjendje më të rëndë është sjellë në Tiranë për ndim më të specializuar mjekësore, pasi ka marrë goditje në kokë. Mëngjesin e të hënës, disa orë pas aksidentit, policia e Korçës njoftoi se kishte ndaluar drejtuesin e mjetit. Sipas burimeve zyrtare, shtetasi Angel Sago, pas testit, rezultoi se ishte duke i drejtuar makinën në gjendje të dehur dhe mbi shpejtësinë e lejuar të lëvizjes. Të rinjt mësohet se kishin konsumuar alkool në një lokal, ndërsa po ktheheshin në shtëpi në kohën kur u regjistrua aksidenti. Policia, duke iu referuar hetimeve të para, tha se aksidenti ndodhi për shkak të humbjes së kontrollit nga drejtuesi i mjetit tip Benz me targa AA107TL, por fjalën e fundit për shkaqe të ngjarjes së rënd pritet ta thotë grupi hetimor, i ngritur për të sqaruar rrethana dhe përgjegjësitë.